Transitojmë sot për të zgjedhur, sot dhe për të filluar votimin për kryetar. Nuk është puna te kryetari. E rëndësishme është Partia Demokratike duhet që të tregonte që është një parti ndryshe. Është një parti e cila mëson nga gabimet e veta, analizon kumbjen dhe analizon thell, duke shkuar te baza, por duke pyetur edhe votuesit e tjerë, mbështetësit, simpatizantët e Partisë Demokratike, dhe vetëm pasi ta kemi këtë mendim të bazës, këto të dhëna, ti marim, ti analizojmë këto të dhëna, të nxjerrim çfarë mësime, disa mësime duhet të nxjerrim nga kjo, çfarë nuk shkon me Partinë Demokratike, që e kanë votuar vetëm 100.000 veta.